Në vilën 31 janë mbledhur për të dytën ditë radhazi ministrat e kabinetit qeveritar për analizën e punës së vitit 2022, që si të shprehet kryeministri Rama i bën optimist për këtë vit që sapo ka filluar. Kolegu Ergys Gjençaj i ka ndjekur këto takime dhe tani do të lidhem me të. Ergys, përshëndetje, çfarë është diskutuar në këto mbledhje? Ola, përshëndetje. Si kundër thate dhe ju, kjo është dita e dytë e këtij takimi të kryeministrit Edi Rama bashkë me kabinetin e tij qeveritar, në takimi i cili është fokusuar tek bilanci i punës së qeverisë për gjatë vitit 2022. Rama është prerë optimist, si kundër thate ju, në postimet e tij ka shprehur optimizmin për sa i përket aktivitetit të qeverisë gjatë këtij viti, optimizëm i cili i jep atij besimin për një vit 2023 më të mbarë. Informacionet në fakt ola nga mbledhja e bilancit e qeverisë janë të pakta, të vetme të informacione që kemi janë ato të postuara nga kreu i qeverisë Edi Rama në rrjetin social Facebook. Rama i ka bërë jehon në zhvillimeve pozitive sipas tij në disa sektor, duke filluar nga bujqësia, po ashtu edhe në fushën e turizmit, ndërkohë që ka paralajmëruar zhvillime të rëndësishme për sa i përket mësimit online, ndërkohë që vetëm pak minuta më parë ka paralajmëruar se do të nisë një konkurs ndërkombëtar për sa i përket ndërtimit të 3 stadiumeve në Durrës, Vlorë dhe Korçë. Kjo është një mbledhje në të cilën të gjithë ministrat kanë raportuar dhe vijon raportimi faktikisht për sa i përket gjithçka është bërë gjatë vitit 2023-2022 dhe projektimet e kabinetit qeveritar të secili dikaster, secilës ministri për sa i përket vitit 2023. Pra është një mbledhje e cila vijon ende të zhvillohet në këto momente që komunikojmë. Ka filluar kjo mbledhje ditën e djeshme rreth orës 3 të drekës, dje ka përfunduar diku rreth orës 11 të natës, ka qenë 8 orësh maraton për të vijuar më pas sot në mëngjes në orën 9 të mëngjesit edhe për të vijuar dhe në këto momente që komunikojmë. Ora, në lidhje me zgjedhjet e 14 majit, çfarë është diskutuar Ergys? Ora, përsa i përket zgjedhjeve të 14 majit, është një etapë e dytë, një takimi i dytë i cili do të vijojë këtu në vilën qeveritare, takimi i cili do të zhvillohet mes kryeministrit, njëherësh kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Edi Rama, dhe drejtuesve politik në të gjitha qarqet e vendit të Partisë Socialiste. Ky takim pritet të nisë pas përfundimit të takimit të bilancit të qeverisë. Në këtë takim të kryesë socialistit Edi Rama me drejtuesit politik të qarqeve do të analizohet gjithë puna e bërë në strukturat partiake në të secilat qarqe të vendit, do ketë raportime që do të bëjnë secili drejtues politik i qarqeve për punën e zhvilluar, raporteve që kanë ato, që kanë marrë ato, qoftë edhe nga sondazhet që zhvillojnë në të gjitha bashkitë e 12 qarqeve të vendit. Pra do ketë një raportim dhe më pas do të ketë porositë nga ana e kryesë socialistit Edi Rama për secilin drejtues politik të qarqeve. Zgjedhjet e 14 majit marrin një rëndësi të veçantë edhe për Partinë Socialiste, pasi në raport me zgjedhjet e fundit të lokale të 2019-s, ku Partia Socialiste ishte e vetme në ato zgjedhje, në 14 maj majoranca socialiste do të ketë përballë edhe kandidat nga opozita e bashkuar. Ola, e qartë, faleminderit Ergys. Faleminderit ju.